Se njeri, do më thonë, që se danë me thonë, diçka thot maksimum për 1 minutë të 30 sekunda në televizion. Se ka, se cili atë dhunti? Shiko, mënyra që shblerimi po full për Borrelin, ashtë si kur une isha frigu me full për një konduktor të autobusit prej Bregu Dillit deri poshtë te banka Raiffeisen Bank. Ani mos fal mas si po tutesh. Jo, jo, unë po tutna, je ti fol. Ne lir tash tash që frigohesh ti mi kritiku ja, Borrellin veçosh për pasusi bashkimit të Evropian. Ashtu, ti je tash syt janë ty ai. Ti je po ti. Ti je krejt në komentim politik zoti Zeka. Jo, po de po ju trima, ju trima si po trimi. Jo, po ko trimi. Jo, si na thirr tu për trimi, po për me dhon komente politike. Për atë çka na mendojmë që është ashtu. At ndërhyva diçka. Po jo ti po po çat si shtojnë ata mi shtetu nga Shqipria insinuata. Jo, jo, unë po flas për mendimin dhe bindjen time. Po flet për bindje tonë, që apo për bindje që kam unë. Jo, që është po guxan me kritiku. Jo, që është po guxan. Të kuptoj se kjo dhimta është shuj, shka thujnë ata, mos kritiko, me po me kritiku me ven, që trishet puna. Që banalizan tash, unë nuk fërgoj me kritiku. Po mënyra që shti po fol me përçmim ndaj Borrelit. Ti po folë si me folë për i konduktor të autobusit. Ti, a di pse? Se kjo demonstron mos një urin tonë që ti fare nuk e din në. Kush ka qenë Borrelin të kalumen? Qfar, ka ne ka përfaqësu Borrelin në shtetë super të fuqishëm që Asponja? E po dhe prano... Zoti, historia, historia, këtë proces të regatë që bëja ka të shkaluar. A banë brone me përderin të i ka një brejë... Qëto fore ju ka të zërë Albinit? Ja plësisht drejt që bëjen dhe ju pëjtoni, zëti Zeka, që s'ka fuqi bëja me kry këtë punve. S'kesh bre të i tha ato... Pa ki problem në terminologjin që përdori blerimi për Borrelin. Po, Borrelin është një personalitet që potencialisht, aktualisht po dhe qatë pozicion. Në njësë shkojnë vjen tjetëri. Exakt. I najmi të folë për rolin e BES. E, po, dhe që dhe i sa në përbënë e shkojnë për Borrelin, dhe ta përbyllë, zotë i Zeka. Dhe tha, blerimi duke e akuzu thoqen që ato marveshje tha nuk jënë implementu, në të kalumen. Po foj kryesor që nuk janë Albin Kurti. Ato janë çifti yt e Albin Kurtit. E dita. Çe ka bërë? E dita. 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 E